Unë jam shumë, shumë e lumtur që në standën tonë, më në fund, kemi Don Kishotin të përkthyer nga Bajram Karabondi. Është një bashkëpunim i ynë i gjatë, disa libra me shumë vlerë, të cilat, për cilat ne kemi bashkëpunuar, po ajo dëshira ime e madhe dhe duke si dëshire fundit për klasikët, që nuk do t'jete fundit pa tjetër, ishte pikërish Don Kishoti dhe u lumturova me vërtet kur e pranove. Në fakt, ne menduam si gjithmonë si botues që ta bëjmë librin shpejt, po ky libër nuk ka lidhje fare me atë, do jetë shpejt, do jetë panajir, ky libër ka lidhje me një përkushtim të jashtëzakonshëm dhe pandemia pengoj, po unë mendoj që ishte një, ky libër do një përkushtim të jashtëzakonshëm. Dhe është fat që sot e kemi në panajir pa tjetër, po edhe si ku mos ishte në panajir, e rëndësishme është që ne më në fund e kemi vëllimin e parë dhe jemi duke punuar për vëllimin e dytë. Dhe më e rëndësishme akoma që unë mendova se do na paragjykoni, që do, sepse janë ato tabut e ka përkthyer Noli, dhe nuk mundet më as kërkush tjetër, nuk do i rendis me njerë se pse duen ripërkthyer klasikët, por doja të vija në duke këtë dhe prandaj jam akoma dhe më e lumtur që e kanë mirëpritur shumë kur kanë parë emrin tuaj Bajram, me të vërtet e kanë mirëpritur dhe shumë njerës të letrave na kanë përgëzuar dhe përshëndetur. Të përcesh Don Kishotin, është vërtet një mërmarje sa e rëndësishme, a një e vështirë. Por, unë tash me kisha përbojnë si përcys. Dhe ke një emër të besuar. E kisha përbojnë. Unë kam bërës, në fut atë përcimit, në këti, pa e themi, thonë za aksidentalisht. Ndodhesha në Buenos Aires, atje jetoja, para vitesh, dhe lezova një tregim, rastësisht një revist të Juan Rufos, thuaj të mos më prasim titull. U mahanita, pite Don Kishote. Më kishe thënë i ndjeri më i kumë zeqo, edhe a gruntufa, para vitesh, duhet për kesh Don Kishote. Ata kishin besim të këpërkëfimet e mija, të mund si përkëfimet. Në thash, nuk e marrë guzim. E ka përkëfimet fanoli. Kjo tham, kjo fanoli, fanoli është aji që është fanoli. Po shqipje fanoli të ka gati një sheku. Dhe qdo i gru e vullo. Dhe përveç asaj që Noli e ka pranuar vetë që ka bërë shkurtime, regullime dhe gjëra tjera. Në parathonin e të. Pra me insistimin e tyre pas shumë vitesh, pas i lezova shumë rreth romanit famshëm, rreth autorit Cervantes dhe romanit të tij, lezova shumë, ju futa për filmin. Është vërtet mërmarje e vështirë, por ku ke edhe të dashurin për të shumë, je fukë, shto fukë. Po, pa tjetë. Jo vetëm për tim. Dashurin e dhe guximi? E, kur e përni me dëshirë, me dashurin, është e ke më të një. Është e vepër që të rëmbenë. Rëmbenë dhe dzusit, dhe për kësit do më zonë në shumë. Nga ato që kemi publikuar dhe në Facebook, janë disa fragmente cilat janë pritur jashtëzakonisht mirë nga të gjithë, kur i kanë lexuar, dhe ti ke, që kur fillove, mi dërgove mua, ja dërgove Agron Tufës, që ne u entuziasmua, dhe bile na pyete me modestin tënde atë vazhdoj. Shri që po, ndërka që dhe ato që i idhje në Facebook, gjithë të toni vazhdo, vazhdo. Pra, i është një maraton, që e nise dhe mendoj që jemi nga fundi se është edhe vëllimi i dytë. Do të them diçka që se kam tha, një merit që më futa Don Kishotit dhe përkund Don Kishotit,
kapu të si Arrit Petro. Do jeton shumë gjatë se kemi dhe kreve pra tjera për të bërë. Nuk kemi ko për të vdekur. Inshallah, me ju futa, me dëshirë, jo sa koshme, me dashuri, me dëshirë, nuk e di. Natyrisht jam konsultuar dhe me përtimin e molit, dhe shejtë, plus kam shkarkuar përtimin në italisht dhe në frënjisht, mi kam krasuar, konsultuar me këto përtime, plus pasaj materialet të tjera, rrëdhën këshotit ka, mira e mira, sa shkruar këto këshotit, Që edhe ato, prandaj libri bëhet edhe më i besueshëm me gjithë materialet që juve i keni konsultuar. Doja ta pidhja veten time që ta meritoja ndërmarrjen për Don Kishotin. Pa më shumë. Isha sa më i dashur për lexuesin. Lexuesi është ai që do më vlerësoj. Po, po. Me këtë libër, do t'i futim edhe një herë tjetër, edhe një udhtim tjetër, përveç botimit parë që dha i ka qenë shumë, shumë cilësor, normal nga Noli i Madh, po tani, sidomos të rinj, do t'a kenë akoma dhe më kollaj, që të kapin thelbin e këti libri, në përmjet këti përkëtimi që është fundit me gjuhën Shqipe, po gjuhën Shqipe që përdoret sot. Faleminderit shumë dhe një herë, Bajram.